Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat et ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'ı cüzde şkron yep mesaj porosi. Popo cüzde şkron. Renditja e shkronjave, lidhset e ajeteve, edhe shpreje që janë përdorur të gjitha, në vete kanë porosi dhe mesaj. Sot do të ndalemi në një ajet dhe të shohim se çfarë porosi dhe mesazhe mund të nxjerrin dhe që kemi nevojë për to në jetën tonë të përditshme. Në ndodhin që ndodh mes Buburecit dhe Sulejmanit alayhiselam, të cilin Allahu në Kur'an e përmend, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatu ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulejmanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Derisa kur erdhi Sulejmani alayhiselam të lugine e bubrecave. Një bubrec tha, o ju bubreca, hyni në vendbanimet e juaja, mos ju thërmon Sulejmani a.s. dhe ushtrije ti, duke mos e vrejt atë një gjatë atyllë. Dhët, kështu kur një individ bëhet shkak i shpëtimit të një popullit. Këj bubreci, kër e pa të ardhë Sulejmani sa me ushtrije ti gjigante madhështore, nuk iki vetë shpëtoje, por u qu dhe bërtiti, dhe o popullim, o ju bubreca, largoni, hini në shtëpia të juve. Se Sulejmani alayhiselam nuk ju shef, kur të vjerë juve kam ju shkel, edhe kam ju thërmum. Andaj, pse është përdo terma, jahtimen në kum, kam ju thërmum. Sepse landa, nga e cila është krijuar dhe të trupi i bubrecave, është e tilë, është e kristalt që kur shkelet nuk shtypet, po ajo thërmohet, bot pjesë. Tani, nëse nalemi dhe analizim ajetin, hatta idha ata ala wadin nemli, deri se kur ardhë Sulejmani se moshin e ti të lugina e bubrecave, kalet nemletu, tha njëra një bubrec. Dhe mori nism, mori iniciativ, që tu jep këshil, e ndjehu rezikun, i lemrej që të ruen nga reziku, dhe nuk mund është të menej vetë, për vetën të ndër, të shpëtosh e tjertë, jeta nuk shkon vetë. Andaj, gjdo njëri i menqër, gjdo hoqë, gjdo intelektual, gjdo akademik, në momentin që shef se është duke ardhë një rëzik për popën e ti, duhet me ngritë zani, duhet me bërtit, duhet me të regë vërejtën popën e ti, kujdes është duke ardhë rëziku. Pas të e tha, u të khullu me se, ja e juhen në mlu, bërtiti, o ju bubreca, dhe thot, nuk e la me veç një rreth vogël, po unë mundu gjithve të apërçën mesajin. Edhe kjo shumë rëndësi. Edhe ne fjallët e tona, këshillët e tona, nuk du të mi majtë veç për vetë, ose për një rreth ngusht. Me bo, dhe thot, kasta, shtresa, jo, për gjithë popullin. Të gjithve atyve që jarin fjallët dhe këshillët prosia, duhet me apërçën. Ja, bërtiti. Ej juhe, dhe thot, ej juhe fjallë, ej juhe, o ju. Dhe të ndëgjoni me vëmendën, ndëgjoni mirë, hapë një veshtë, për gjithë juve vlenë kjo, jo vetëm për një, për gjithë, andaj të gjithë juve dua të apërcilë këtë mësësh. Kalët nemletu, tha bubërecit, dhe thotë, mori iniciativën, ja o ju bërtiti, me zëtë madhë që ndëgjohë të zëri, e juhe, ju ndëgjoni me vëmendje, hapë një veshtë, dhe të shikoni shka po ju themë, pas e tha, u të khullu me se akinekum. Futëni në vendbanimet e juaja. Do të u atëreqje vërreqje. Nuk ishte egoiste, nuk ishte vetjake. Nuk iki vetëm, po kretë kishte qef me shpëtu ata. La jahtimen në kum. Pse që mos të ju thërmon Sulejmani alayhiselam dhe ushtrije ti. U atërgoj shkakon. Do të ketë këtë gjurmë, ketë këtë dëbritmë, ketë këtë angazhim, e kam që juve mos ju bëhet të. Kam frikë që ju mos shkateroheni. Ju mos të humni. Dhe vazhdoj pase dhe në fund e përfundoj, bo hum la jesherun, i arsitoj edhe Sulejmani alayhiselam dhe ushtrinë e tij, se ata nuk ju vëren, ata janë aqë shumë, aqë të mëdhej, sa që jeni shumë të vogla, nuk shifeni, nuk vëreheni, nuk kam mundësi ata të ruhen, që mos shkelin dhe më thonë dhe një bubrec. Dhe thot kishte me nëtmi për Sulejmani alayhiselam dhe ushtrinë e tij, sepse ata mund t'ju thërmën juve pa e vërejt, jo me qëllim. Shikoni një ajet, 6 regullat mëdhaja të mbijetesës, të shpëtimit.
Dhët e para, duhet gjithnat marim iniciativa për të këshilu dhe për të regu rrezikun. E dyja, duhet bërdasim, jo vetëm me zëtë ullët, për të nëndëgjojnë sa ma shumë njerës. Tre, të insistojmë në vëmendjen e tyre, që të hapin veshët dhe të nëndëgjojnë me vëmendje. Tre, katër, të regojmë do më thonë të ja të reqin vëreqin, konkretisht me qka mësimi egoist. Pes, të shërejmë, pse na po bërdasim, pse na po alarmojmë situatën. Edhe në fund, gjasht, të arsytojmë ata që mund të bëjnë dëm pa e vërejt. Andaj, për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në Taif, që tha, Allah më kirli kom i fejnë, në më laja lemon, o zot, falja po vërejmë, sa ta nuk e din. Shumë njerëz i mund të bëjnë gabime pa e ditë. Edhe, na duhet të arsytojmë ata, mirë po, të treqim vërejtën opinionit nga gabimi që ka bo aj, ose nga reziku që vjen për gabimit e ti. Kështu të me qenë na, në më një ajet që koni, me një bubërec, që ose porosit dhe mesaje. Kjo është thelësia e Kuranit. Kjo është, do thot, urësia e madhe që ka Kurani. Kjo është ajo që fjalët e Kuranit janë Zotit dhe kuptimet e Kuranit janë, do më thonë, të thella dhe Kurani vazhdimisht në ep kuptime të reja dhe të dobishme për të udhequr jetën tonë në këtë botë në përputhje me kënaqësinë e Allahut, duke qenë të mirë për vetë dhe për të tjerët, të dobishëm për rrethin dhe shoqërinë. Andaj merrni Kuranin, lexoni atë, ndarim në ajetet e Kuranit që të kënaqni shpirtin tuaj me këto kuptime, pastaj ti përcjellni këto mesazhe edhe tek të tjerët. Zoti shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.